Dua t'ju bëjmë dije se të dhënat që kam këtu konfirmojnë se ne kemi shumicën dërmuese të delegatëve. Nga të dhënat e regjistrimeve, në të 14 komisionet e verifikimit të mandateve të delegatëve të kuvendit, sekretariati pranë këtij komisioni, pasi ka hartuar përmbledhjet, më ka dorëzuar të dhënat e pjesëmarrjes. Kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike ka gjithsej 7646 anëtarë kuvendit, nga të cilët, si pas prezencës të nënshkruar prej se cilit prej delegatëve të këtij kuvendi, kanë qenë të pranishëm dhe janë të pranishëm në kuvendin e datës 18 dhjetor 2021, 5004 delegatë të kuvendit. Duke theksuar se këto 5004 zonja dhe zotri delegat të kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike nuk janë numra, janë emra, janë firma, janë identitete dhe është digniteti së cilit. Si kryetari i këtij komisioni për drejtimin e punimeve, i kërkoj strukturës të Partisë Demokratike që ditën e nesërme, pasi të janë hedhur në sistem 5004 emrat që kanë nënshkruar pjesëmarrjen në kuvend në Partisë Demokratike, të bëhen publike. Konfirmoj.